Zhvillimet politike dhe platforma e partive shqiptare nxiti debate në Akademinë e Shkencave dhe Arteve. Sipas akademikut Mitko Mandzhukov, nëse kemi zbatim të platformës shqiptare, do të nënkuptonte federalizim dhe kantonizim për Maqedoninë. Ai shkoi edhe më tej duke theksuar se zbatimi i kësaj platforme nga një shtet nacional Maqedonas, Maqedoninë do ta dërgonte në një shtet të islamizuar dhe të shqiptarizuar, e nxitur nga ideja e Shqipërisë së Madhe. Istoto prashenje za unitarnost. Tani platforma e partive shqiptare 100 fish më shumë i lëndon ndjenjat e maqedonasve. Është radha që shqiptarët të kërkojnë falje dhe ta tërheqin platformën e tyre, ndërsa bashkësia ndërkombëtare të distancohet nga e njëjta. E njësoj sikur Mandzhukov, foli edhe akademikja Katica Qullakova, që sipas saj, platformat janë vetëm tentim për manipulim dhe instrument për destabilizimin e vendit në dobi të pushtetit aktual e jo mbrojtje të drejtave të shqiptarve. Zato što smetam da ka stanuva zbor za jedna teška manipulacija. Konsideroj se bëhet fjalë për manipulim dhe dyshoj se platformën e kanë krijuar vetë ata për ta ruajtur pushtetin dhe për t'u amnistuar nga krimet e bëra, jo vetëm financiare, por edhe institucionale. Por pas këtyre qëndrimeve reaguan akademikët Alajdin Abazi dhe Izet Zeqiri. Akademiku Abazi kërkoi sqarime nga Mandzhukov për qëndrimet e tij, që siç ta janë retorgade. Akademiku Luan Starova tha se me gjuhën maqedonase nuk do të ndodhë tragjedi nga një platformë politike. Ai shtoi se ka 40 vjet që shkruan në dy gjuhë dhe nuk ndjen se gjuha maqedonase po rrezikohet nga shqipja. Ndërsa kryetari i Akademisë së Shkencave dhe të Arteve të Maqedonisë, Taki Fidi, vlerësoi se mungesa e transparencës e kufizon mundësinë që ekspertët të prononcohen në lidhje me kushtetueshmërinë dhe cilësinë e zgjidhjeve të ofruara. Site predloženi rešenja za nadminuvanje na otvorenje. Të gjitha zgjidhjet e propozuara duhet të jenë në pajtim me kushtetutën e Republikës së Maqedonisë. Për çdo zgjidhje të ofruar ligjore, akademia do të prononcohet atëherë kur ajo do të shpalosit publikisht dhe në mënyrë transparente. Duhet të veprohet shpejt dhe të bëjmë çmoshje të kemi një përfundim të qetë të krizës. Në fund Akademia Maqedonase u bëri thirrje të gjitha subjekteve politike të jenë të përgjegjshme dhe të zgjuara dhe të mos lejojnë që situata të prodhohet trazira ndëretnike.